Po të lexosh planin e luftimeve, është illatarshëm plani. Unë e kam botu, e kam gjetë mas shumë vitesh në arkivin e forcave të armatosura. Po? Në atë kohë vetëm qarkullë e llafe që ekziston, por sigurisht unë nuk e kam... Plani luftimeve për sulmuar jugun. Po. Kush e hartoi? Është pa firmë. Pa firmë. Pa firma. Vetëm shtabi i operacionit. Kështu është me harta, me hollësi do të sulmohet. Ai planifikonte detajt për të sulmuar të gjitha zonat. Me hollësi, deri dhe listat e njerëzve që do të pushkatoheshin. Deri përdorimi i lëndëve helmuse që me konvent ndërkombëtar është ndaluar, është ndaluar. Po, nxori zoti Rakipi dhe u tallën ato. Nuk e di kush e ka nxjerr, por edhe një herë. Do dhe lista e personave që do ekzekutojnë. Kartohen listat që do të eliminohen. Ishin listat aty? Ja, plani Plani ishin kartohen listat që të ekzekutoheshin persona. Eliminoheshin. Të eliminoheshin. Po personat çfarë profesionin këta? Këto që kishin ngrit kry kundër rebelët. Po. Jo vetëm rebelët. Kush janë personat? Po hajde me rrevesh tash se. Nuk janë me emra. Ua. Kjo është e vërteta. Do të thënë, ju jeni i pari ministri i mbrojtjes që keni marrë detyrën kur nuk ishte ushtri. Ushtria ishte, shiko. Nuk ishte ushtri tani. S'kishte ushtri. Nuk kishte ushtri. Ne kishim detyrë në atë kohë. Edhe Gërralla, ministri i pari mbrojtjes. 1912. I kishte ca ushtarak aty. Shiko, me njëherë, me 13 mars, unë kam ba një thirrje ndër televizionin shqiptar, atë dhe unë rrezik. Po, ju kujtoj shumë mirë. Të nesërmen, oborri i ministrisë dhe salla janë mbush plot me oficerat liruar, që shprehnin nga dishmenin, shkojnë ku të ketë nevojat dheu, në repartet ku kanë qenë, apo ku të ketë nevojë. Dhe unë nuk e kam zgjatë sepse në vendet ku keni qenë. Dhe ka pas prej atyne edhe oficera madhor që kanë shku kanë bën punën e rojes. Që kanë shku, kanë dalë me mbledh rrugash, materialet ushtarake që ishin hellë nga Gravici. Çfarë ishte kjo ndjenjë? Kjo ishte një patriotike. Këto ishin oficer ardhëtar, nuk ishin... Shiko, këto duhen... Nuk kishin interes? Ata ishin shpit vetë, ata në gjuhën darkë. Lajmet, nesër me në mjes, unë flashin ministri, kur jam qu, o borri plot në thonë. A kanë marrë në i vlerësim këta njerëz që... Fatkeqësisht, ja. Ky është një akt që për Shqipërinë është nuk kanë pushu. Nuk pushon dhe zyra, ish oficera. Përfshi madhor. Gjitha kategorive. Të larguar nga puna? Edhe ishtë burgosur të kosën dhe vërhoqë. Që nga Sadik Bekteshi, që më kanë arë në zyrë, më kanë dhënë këshilla. Për mirë. Se dhatë një emër, më thuni disa emër. Që nga edhe një herë, pra... Sadik Bekteshi? Që nga Sadik Bekteshi, Ramon Përdaku. Pa fol për oficera që ishin deri në fund. Do dhe Ramon Përdaku të ka rrëzir? Po, në atëra kam njoftë. Seriosisht, në kuptimin e mirë, më mjefshin këshilla. So në ishe civil, nuk... Po, sigurisht, pra kam fjalën të patriotizmi i këtyre njerëzve. Dhe e bënë me shpirt. Edhe sot kam në shtëpi 10 letra të asaj kohë që më qonin oficera apo njerëz nga 4 ande e Shqipërisë. Shumë emocionuese është. Mirë, pra, kjo është realiteti. Këta e njerëzit tonë. Pavarësisht pastaj, kur vjen puna me njëri tjetër në zi, me shami. Mirë, ajo që është tjetër, por kjo është një akt. Kjo është realiteti. Kjo është e vërtet. Më dha disa gjëra, sidomos ky plani për bombardimin që ju e keni gjetur, po pa firmë, ëh? Është pa firmë. Që nga me hile. Po me hile janë bërë shumë gjana të këne, edhe vazhdojnë me bërë shumë gjana. Shumë gjana. Tani, kemi disa fotografi dhe do ta ndërthurim edhe setin e pyetjeve. Këtu jeni me Boris Jelcin, presidentin e Rusisë. Paraarsin e Putinit. Putinin e takuat? E kam taku njëherë një pritje. Sepse kredencialit e kam dorëzu këti. Po atëherë që ishe Putini? President, kur e kam taku një pritje. Kur ishe president Putini? Po. Ishte thjesht dorë një pritje kaq. Një pritje? Si të duk? Shiko. Unë kam përkthy në Shqip
kujtimet e Çernomyrdinit dhe Talbotit. D. Përfaqësuesit Çernomyrdini, ish kryeministri i Rusisë. Dhe Talboti përfaqësuesi i Clintonit. Kur Clintoni e pa ngusht se NATO fillon me hedh viskla për bombardime, italianë të disa tjerë. Me që kishte marrëdhënie shumë të mira me Jelcinin, drejtu Jelcinit, caktojmë dy përfaqësues për të zgjidhur të problem. Dhe Jelcini caktoi Çernomyrdinin, jo diplomat, inxhinier me profesion, po njëri shumë praktik. Dhe ai caktoi Talbotin, specialisti më i mirë për Rusinë i klanit të Clintonit. Dhe u arrit ajo që u arrit, deri të tani. Talboti, në kujtimet e tij shkru një gjë shumë interesante. Kur dolin kundër e kur, është një histori tjetër ajo, shumë ngatruar, kur një pjesë e rusëve nuk e pranonin marrëveshjen, një pjesë e udhëheqjes ruse nuk e pranonin, më priti, thot, në zyre shefi FSB-s, Putini, i cili, thot, i shërbimit sekret. Po, ai ka qenë në atë kohë kryetari i shërbimit sekret, i cili nuk ishte në listat tona për kandidat për president. Wow. E shkruan ai, nuk ishte në listat tona. Shumë interesante kjo. Dhe flikte, thot, me një zah shumë qetë, shumë tult. Kërkonte të imponohi që ne i dim se kush je, e dim edhe punën tonë, se ky është ka përkthy kujtimet e Hrushčovit në anglisht dhe i ka butu, ky Talboti, heret. Dhe ai e përcakton shumë edhe njëri, thot, por mbani përshtypje me një vullnet të jashtëzakonshëm. Tashi Putini, që parë në pushtet, kur ishte në FSB, i hyn, po i them me fjalë popullore, ka qenë qef Jelcinit, sa Jelcini afron e bën kryeministër, se ka qenë kryeministër, 5-6 muaj, me mendimin për ta bën president. Dhe kur dha dorëheqjen Jelcini, e përcaktoi, populli rus historikisht ka shku mas carit. Dhe në këtë rast cari ishte Putin. Ja, cari ishte Jelcini, po ja let amanet Putinit. Ja trashëgoi. Po, edhe. Kështu është e vërtetë. Dhe, okej, ju bët një histori të Putinit, po në ato pak minuta që takuat, se ju... Unë vetëm dore, kështu, nuk... Po mirë pra, në ato pak minuta që pak... Nere kam ndjekun, ndjekje më Jo, ndjekje, është tjetë i gjë, në ato pak minuta, qëfar ndjesie ju dha? Se ju jeni, në mos gaboj, ju jeni nga shqiptarët e rrallë që keni takuar... Ja, nuk e di, por... Jo, s'ka tjetër, vetëm ambasadorët që... Për letrat kredencialet, kaq. Bile këto rusët kanë një praktik tillë, edhe letrat kredenciale i presin një tuf ambasador, 7-8-10 për i herë. Jo si që bëjnë zakonisht presidentët që bëjnë edhe një bisede tjere. Çfarë përshtypje të bëri? Shiko. Putini. Qa nuk ka shkru kur filloi agresioni? Është i smur, është me të meta mendore, është keq mendërisht. I keni lexuar. Kush i shkruaj tek? Edhe para ne edhe tek ne. Po? Për mu, ai është tepër i zgjuar. Shumë i zgjuar. Për mu. Është shumë racional, në çdo gjë ka të llogaritur. Çdo gjë e ka të llogaritur përpara. Ai arriti brenda një kohe të shkurt me ju imponu biznesit rus, që në atë kohë ishte katastrofë, në kuptimin... E ngriti ekonominë. Krimi, ju imponu dhe arriti me ngrit ekonominë. Dhe kjo bëni që në gjitha zgjedhjet që janë bënë... Fitoj. Ka fitu me shumicë. E do populli? Po përderisa votojnë për të? Tani, në një diktaturë, votimin e dimne. Po përderisa votojnë për të. Përderisa votojnë. Shiko që bëni, edhe dje për shembull, dje, Jelcini do rriste 14.7% pensionet sociale. Dje. Ko luftën ko tash, pse i bëndoj? Dje të e punë.
Edhe kështu zyrtarisht, kur ishte i KGB-s në Gjermani, ishte me detyrë nga gazetar, zbuloi CIA se kishte 2 lajme në vit. Jo, ai ka qenë një gazetar, ke gabim. Jo, Ai ka si ishte qenë drejtor, ai ka qenë drejtor. Më shkruan shumë, unë po ta them tamam si ka qenë. Ai ka qenë drejtor i shtëpisë kulturës të miqësisë në Dresden. Miqësisë sovjeto-gjermane. Kaq. Dhe botonte në shkrim. Po mirë, kjo është me kulturë, nuk shiko. Kjo nuk është marrë kështu. Kjo është popull. Nuk është as i shtresave të larta, as i shtresave të larta kanë parasysh politike, djali i këtij apo nipi i këtij. Jo, baba i tij gjatë luftës. I ati i tij ka qenë gjatë luftës ka bërë punën e karrocierit. I ati i këtij. Po. Po gjyshi? Gjyshi ka qenë guzhinjer me Leninin. Guzhinjeri me Leninin, jo. I Lenin. Në stafin. Në stafin e guzhinjerit. Ky ka jetu. Gjyshi i Putinit ka qenë guzhinjeri i Leninit. Në ato mencat që hanin, ke parasysh që ishte mas revolucionit, ashtu ka qenë guzhinjer. Tani, ky ka jetuar është rritë. Në Rusi, në Fukaradhekun e asaj kohë, quheshin komunalka. 5-6 familje jetonin një kat, ku se cili kishte një dhomë, se cila familje, me banjot përbashkët, me guzhinë përbashkët. Ky është rritë në atë ambient, dherë 21-22 vjeç. Në atë ambient është rritë. Pra nuk është i rritën me kështu. Boris Jelcin, shkurtimisht, që u la për shtypet? Qa vëndi ka zënë histori? Shiko, ky është njeri edhe ky veçantë në të tjenë. Ky ka qenë volleybolist. Duke që thej trupi gjatë? Edhe thonin shokët e ti, kur ne ishim në homje, edhe këti i këcente ajo vetja, ne në bande me fitu leshën. Shokët e skuadrë. Shiko, kur nëllën, për shato 91-shin që u sulmu, kë hypimi tank. Po për tanku? Pra ishe personi veçanë. Por vitet e fonit degradoj. Nga pia? Anë shletësore, me pipite shumë. Pinte, shumë. Vodka. Po nuk po them, por shleti u lollë në. Ishte, për shumë maj mëllën kur kam shku në korrik të 98-ës, deri në 10 orë nuk në ka prit me dërzu kredencialit. Edhe u banja 15 apo 16 ambasador, në bani bashkë. Edhe më takoj mu të parit, se si mas kosi kishte shku, kush kishte shku për parë. Foto tjetër. Putin, Jelcin. Ju e bët përcaktimin për Putinin dhe Jelcinin, po do doja një pyetje të tillë, zoti Vukaj. Sa e njeh Shqipërinë Putini? Unë kam shkruar një artikull Putini dhe Shqiptarët. E tin sa është marrë me ne. Edhe në luftën, sa po filloi luftën në Ukrainë, në përmendin e vullnetarë nga Shqipëria, nga Kosova, nga Kroacia. Po e mbajmë. Me ne ka dalë punë shumë. Herë mas herët nga ka përmend. Kjo dhe Lavrovi. Na një mirë? Po sigurisht shërbimet punojnë edhe ja qojnë vëndë, ja qojnë gati. Nuk rësërin më marri. Punojnë tjerë, po ja qojnë gati. Jo, dakord, po e kam fjallën këtu që ne kemi një lloj, ka ngelur ai feeling i viteve 60 të shqiptarëve me rusët për shkak se ju keni studiuar në... Kam qenë student atje. Në Bashkimin Sovjetik. Në Moskë keni qenë student. Ekziston për shkak të kësaj, zoti Vukaj? Shiko. Është një pjesë e nostalgjikëve që kanë studiu atje. Po? Dhe më në pritjet, se mu më ftonin, derisa botova librin, në ftonin e për festa, ku di në pritjet në rishkë. Mas i botova librin, Rusia dhe Moska, disa kohë nuk më ftonin. Nuk të ftonin? Fillon para. Këtu e keni fjallë në ambasadë tu? Gjithmonë në ambasadën ruse këtu. Mirë po, shifshe që disa nostalgjik me adhurim. Pa ata e nostalgjik, ata e në të më shumë. Ta shi kushe njefë se
I thonë, nga 60-a. I thonë, 65 vjetë. Edhe i bie gati janë 100 vjeç. Pa qa pra? Tani, një pyetje kam unë që edhe në bisedë mes nesh, jashtë emisionit ta kam bërë. Si ka mundësi, zoti Vukaj, që çdo shqiptar që studioi në Moskë, në Bashkimin Sovjetik të asaj kohe, çdo mashkull shqiptar ra dashuri me një ruse. Unë kam pasur rastin që të kem profesorët e mi, pedagogët e mi, që studionin atje dhe kur na tregonin gjën e parë, ata tregonin historitë e dashurisë, pastaj për studimet. Çe ishte kjo? Se shqiptarët studion dhe në Pekin, edhe në Shangaj, edhe në Çekoslovaki, në Poloni, po kjo e historisë që çdo mashkull ran dashuri atje, ka një. Tash jeta kështu është. Kjo s'ka ndodhur vetëm në Rusi, po ka ndodhur në vende të tjera. Studentët tonë. Jo, kaq masivisht? Edhe një herë. Kishte një arsye të veçantë? Edhe një herë, shiko. Nuk është punë. Populli rus në ato vite ka qenë shumë i dashur, shumë mikprit, shumë i afrueshëm, në Rusë përgjithësi. Ndaj nesh? Në përgjithësi, ndaj të huajve. Me kohë kanë ndryshu. Sot nuk janë më ato që kanë qenë. Nuk janë? Ja. Për shembull, shiko, ka shumë faktor, nuk, por unë po të them një shembull, shumë thjesht. Dikur, kur kam qenë unë student, zezakt, madje hapen edhe Universitetin e Patrice Lumumba, nëse kemi gjuhë, në atë kohë për popujt e Afrikës, për studentët afrikan, adhuroheshin. Sot e din që në Rusi ka shumë pak zezak, sepse kudo një anti i pa imagjinueshëm ndaj zezak. Po ndaj shqiptarëve? Edhe ndaj shqiptarëve, sepse propaganda që është bërë kundër nesh në të veçantë mas ngjarjeve të Kosovës ka qenë allahtarshme. Qenë allahtarshme. Ne na kanë rratë 2 studenta tonë dhe i kanë bërë për spital. Studenta në atë kohë? Po. Në cili vit? Në vitet 98, 99. Dhe ishin studenta në Moskë? Po. Dhe vetëm për shkak të kësaj? Djali im ishte student në Moskë. Në disa ambiente thoshte, unë nuk thote që jam shqiptar. Wow. Sepse ishte kriju një, kaq shumë u fol për ne, kundër nesh, sa u kriju kjo për këto shqiptarët, kriminella, hajduta, trafikanta, që nuk thuash për ne. Edhe u kriju kjo se turma është. Shumë interesante kjo, ju studuar në Moskë dhe djali juaj studuar në Moskë. Po ne, sa i kur ishë unë me punë se... Kur ishit diplomat atje? Po që gjithë fëmijët pasaj... Familja juaj është e lidhur me Rusin? Ja, sot nuk. Nuk keni lidhje? Ja, s'kam lidhje. Ka marrë malli për Moskën? Po shiko, unë kam shkollë, mos i kam kam shkollë 2-3 herë në Moskë. Shiko, është tjetër. Kujtoj një politikan francez, shumë vite përpara, thonë të kështu. Shkruante. Çdo i ri në një vend ku ka studiu, ruan gjithmonë dashurin, respektin për atë vend, për atë popull. Kudo? Enver Hoxha thotë ka studiu në Francë. Pse nuk punojmë ne mja kujtu Enver Hoxha të Francës? Kupton tash. Shumë e bukur kjo. Tani, kushdo që të ketë studiu, në çfarë do vani? Po marrun Bullgari. Kam unë shok që kanë studiu një qytet të Bullgarisë. Ato të paren vend Bullgarin. Sa është rinia. Të ngoliten shumë gjana. Kështu është jeta. Ka shqiptar tani në Rusi? Nuk e di. E di që ka, po nuk e di. Ka pak, nuk. Ka pak se marrëdhëniet janë. Mas 90-s ato dashuritë e mbetura dhe të ngrira erdhën disa që kishin pas gratë ruse, që fatkeqësisht ju kishin ndërrujet gratë këtu. Unë kam marrë marrëdhënie shumë mira me disa prej tyre, më lidheshin në ambasadë, organizosh aktivitete rusët atje. Gjithmonë shqiptar. Shqiptarë që kishin mbetur atje. Që u kthyen mas 90 në Rusi. Ai që u kthyen në Rusi shqiptar. U ribashkuan? Po ribashkuan se ku mund me bashortë, me të dashurat e tyre. Ish gratë e tyre. Me ish gratë. Unë kërkova pastaj edhe fëmijët tonë, edhe kam gjetë disa fëmijët tonë, të njerëzve tonë.
I kam gjetë, i kam afro, i kam ftu në për aktivitetet. Fëmijë të kujt personaliteti? Shqiptarëve tonë. S'ka rëndësi të kuj, por të shqiptarëve tonë. Unë e kuptoj. S'ka rëndësi, ka pas disa, jo një dë. Ismail Kadare ka shkruar poezi shumë të bukur për vajzat ruse. Ka me të më nduket në një. Jo, i ka me emra atje, Lora. Ajo djeda, ajo Lora. Pa të mërë. Po ajo është një lloj personifikimi dhe simboli i foto tjetër. Të bukurat dhe bisha është një nga titujt më të bukur kur Putini bëri një foto me sportistët, morën medalje të artë, mos gaboj, në vitin 2022, ekipi gjimnaseve në mos gaboj o diçka tjetër, që fituan rusët. Dhe a i bërin foto si që bën në këto takime. New York Post, të bukurat dhe bisha. Një titull aq më ka pëlqyer. Po. Dhe në fakt, filloi lufta, Në 2022. 2022. Ja pra? 6 mars 22. Filloi lufta. Shiko, rusët në përgjithësi janë të bukura. Vajzat. Vajza gara. Pse? Duket këto spjegojnë këto specialistët, është një popull ku e në përzije shumë gjakra. Shumë. I ka qenë pushtuar nga Mongolët, nga Tatarët, nga... Për shembull, Rusia sot ka rreth 25 milion musliman. 25 milion? Po nga 143 milion që është Rusia, rreth 25 milion janë musliman. Nuk e di këtë, 25 milion. Pra, Çeçenia... Pa i ngushet e Çeçene, e tjerë, tatare, kjo pjesa tatare, se tatarët janë edhe musliman edhe kristian, por pra këto shpjegojnë kështu. Këta, për kjo përzierje, kanë nxjerrë si një racë e bukur. Foto tjetër? Rroft misia shqiptaro-sovjetike. Ajo është fiqeret e shehun e Xhmia Hoxha. Ishin vite të bukura të marrëdhënieve përtej politikës, të marrëdhënieve popullore mes dy popujve, zoti Vukaj? Shiko, ato ta thash, janë popull shumë mikpritës, popull i dashur, i afrushëm. Në atë kohë. Flasim për në atë kohë që vitet 50-60, vitet 50 deri në 60, atë u prishën pastaj. Unë maj mëndë, për shumë, në ambientet e rusëve, gjithë ne studentët, e ndjeshim vetëm shumë mirë. Shumë mirë. Sepse ishin shumë mikpritësa, shumë thjeshtë. Në që ta zonë, nuk përdu me banë krasim në i popull tjetër. Rusë kanë qenë shumë të afrushëm, shumë dashtë. Do të ne nuk ishim populli i preferuar, apo ishim si gjithë tjerët për ta? Si gjithë tjerët, mërë si gjithë tjerët për ta. Por... Ndikoj dhe kjo që 25 milion ishin vrarë luftën e dytë botërore? Të një shifrë thonë për më shumë, po... Më shumë, Më shumë. 27. Se shifra zyrtare është 50 milion të vrarë luftën e dytë botërore, gjysma e tyre ishin rusë. Më shumë se gjysma, i thonë.